Doktor, unë pash një, ose më ka qëlluar, duke parë këto ndeshjet, në televizionin anglez, ata promovojnë një kurs që gjithkush mund ta marrë për të shpëtuar jetët e njerëzve. Dhe e reklamojnë këtë me anë të një vajze, ton ti mund të jesh një jetë shpëtuese. Merë kursin falas. Nuk e di nëse në vendin ton ofrohen këto, pra që dikush të gjendet aty të di se ç'mund t'i bëj që ti shpëtoj jetën një njeriu. Po, atëre duhet vetë të dallojmë dy element. Elementi i aksidentit dhe elementi i arrestit kardiak në buzë të detit apo kudo ku të ndodhet ai. Deti është një element, ë, kushtohen disa faktorë që ndodh në det, por mund të ndodhi kudo. Ka ndodhur në shtëpi. Në shtëpi. Atëre tek arresti, tek trauma, jo çdo njeri duhet të afrohet dhe të ofrojë ndihmën e vet. Tek aksidentet, sepse mund të thyesh një gjë, pa dia, mungesa e dijes për këtë që mund të shkaktojë një traumë shumë më të madhe deri në humbje jetet atyre persona. Ndryshe ndodh të arresti kardiak në det apo kudo. Çdo njeri që ka mundësi që është aty, mund të vetë ofrohet dhe t'i japi një ndihmë sa do të, si pas informacionit që ka, se në fund fundi a njëri po vdes pa ndihmë fare. Do më thënë, paktën përpiqesh. Po, Shoqata Amerikane e kardiologjisë, e cmurve të zemrës, e ka ngritur me të madhe çdo njeri nëse shef një arrest kardiak, të ofrohet dhe t'i japi ndihmë. Tani ta kuptojmë konkretisht, doktor, se shohim në nëpër filma që japin këtë ndihmë në shpejt. Ç'a bëjmë tani? Shtypim te zemra kuç? Po, mjafton vendosja një nga tre elementeve bazë të kundër ose të elemente bazë për ta rikthyer në jetë, që është qarkullimi. Circulation. Pompon se, pra një masazh i krahërorit. Masazh kardiak pa pushim. Po. Masazh kardiak nuk do të thotë fërkim, por do të thotë shtypje. Jo, ai ka teknikën e vet, po përkundrit hiçit, edhe nëse ti nuk e bën. Imitosh, po themi ato rrahjet natyrale të zemrës së vjetër. Në fundit nuk e imiton, po detyron zemrën të pompoj. Qen. Duke pompuar furnizon trurin, furnizon mushkinë, sepse në momentin që zemra ndalon, dy organet jetike të njeriu përveç zemrës, si vdesin shumë shpejt pasaj, truri pa gjak, mushkëria pa gjak. Pra, bijem në dy kondicione në të cilët shtohet vështirësia për të rikthyer në jetën normale. Kjo është për të ndihmuar gjakun pra të qarkullojë. Dhe çfarë bën ai personi ndodhur? Pompon nëpërmjet shtypjes së zemrës, edhe pse s'është teknikisht okay, boltja i shkoi nga 80 deri në 100 shtypje në 1 minutë, ai themi është kryer një element bazik, jo kualitativ, por i domosdoshëm për atë njerëz. Mund ta bëj secilin e po përkundrit hiçit. Ata që kanë një patente kanë mësuar këtë gjë mjaft mirë edhe te kursi i kursit. Edhe këtu po dal tek ajo që tha Bledi. Tek ne, njerëzit në fakt, kush merr patente ka brenda vetes një element të ndihmës shpejt tek kryqi kursi. Sa zhvillohet element tjetër. Nuk them bëhet, nuk them zbëhet. Një element, dy. Është domosdoshme që përveç atyre njerëzve që janë roje bregdetare të tokës, të jetës, atëre që kanë duhet të kenë elementet bazik, që basic life support, do të thonë që ata besojnë që e kanë, edhe unë e besoj që e kanë. Kemi sipërfaqe tëra plazhi pa ata njerëz fare. Ne kemi parë. Shumë e rëndësishme është në atë moment që ndos, njëri mund të ndihmojë tjetri që ndos, nëse ndodhet duhet urgjentisht të lajmërojë ambulancën, sepse ardhja e ambulancës është veprimi kualitativ. Në qartë. Ikim nga veprimi stacionar, hidhemi në veprimin cilësor që duhet krijo që duhet ushtrohet për të shpëtuar jetën e këtyre njerëzve. Doktor, ky është rasti kur dëmi le të themi ka ndodhur, por janë disa këshilla të tjera që janë besoj më praktike që na vlen, për shembull kur futemi në ujin e detit, të liçenit, të lumit, kudo ndodhemi, duhet ta përgatisim fillimisht trupin ton? Natyrisht, nëse ndodh një arrest kardiak, teorikisht një deri në dy mundohen ta mbështesin, mund të rikthej vetvetiu. Përqindë, një, thonë deri, dy, po a 1% është. Kjo është arsyeja, sepse nuk është gjithmonë fibrilacioni ventrikular që është gjendja më e rëndë e mundshme e zemrës, po mund të jetë një arrest, i cili me një goditje, me grusht, me një shtypje nga njëri, rastor, aty a i rikthen. Pra ne quhet një. Por, 50% e këtyre, edhe nëse ti arrin, nëse ti nuk arrin, do të kapësh kohën e dur, këta janë të parikthyshme.
Italia për shembull vjet ministri i shëndetësisë ka raportuar gati 50.000 vdekje. Amerika para 2 vjetësh ka raportuar 500.000 ngjarje të arrestit kardiak në vit. 500.000 ngjarje. Në vit. Tani, nëse një arrest kardiak ndodh në kushtet e spitalit ku kardiologu, mjeku urgjent është aty, ne kemi plot arreste kardiak në jetën tonë që kemi kthyer me defibrilator. Pra dalin te elementi i dytë, përveç ndihmës defibrilatorit. Unë në Shqipëri nuk shoh defibrilator në vendet më publike të mosme. Pse duhet ket? Natyrisht. Europa i kanë autobuza. Jo në trena po e këtu po. Mungojnë. I kanë autobuza. Në çdo palestër, nëse bashkëpunojmë me kemi ndonjë që kanë kont për ata që u bëhet fikët, jo defibrilator. Palestra e ka detyrim licencor. Nuk e di në Shqipëri nëse është kështu, por në Amerikë kishte. Nuk di se si licencohen palestrat në Shqipëri, po në palestra defibrilatori është detyrim licencor. Logjikisht ka një sforcim të madh. Para 12 vjetëve në konferencë kam qenë në Zvicër, kam në Gjenevë kam hyrë në autobus. Shof autobusi ishte fizharmonik. Një defibrilator te zona mbrapa shofet ndi për ato fund e kam parë për të parë në autobus, e kupton? Para 12 vjetëve. Po shikosh sot aeroportet kanë zona ku kanë defibrilator. Pashërin na thënë që njofton se këtu është defibrilatori. Domethënë janë të domozo, po jo një herë, në disa pika se janë njerëz me shumicë. Un për shembull, brekdetet duhet të kenë. Është investim një herësh, nuk është investim eskadencë. Do një prizë, do një investim. Do një prizë, edhe ai që do ta përdori do një prizë. Për të dhënë një shok elektrik. Po çfarë kosto e ka? Po shkojnë, si pas ka defibrilator me monitor, ka sofistikuar, ka të menqur, ka të pa menqur, jo më ka dhe jo të shtetë. Ka dhe të thjesht, pra, po. Ka dhe të thjesht, ka dhe të thjesht. Po nëse ku... bën punë kjo thjesht, në regull jemi. E bën, do më të nesh një punë që shko, po pa ushtruar asgjë. Në qërë. Hidhemi të kjo tjetër. Pra ndaj, unë mendoj që në Shqipëri, ndoshta janë mjaftuar me vendosin e ti kursi të ndimës së shpejt te kryqi kuq kur merr patentën, sepse çdo njeri do ta ketë në shi, po ka njerëz që s'kan patenta. Në vërtet, edhe mund të bëjmë më shumë. Ka edhe ndërgjigje më ngon. Ishte një histori, duhet ta keni parë, vetëm para pak ditësh, një zonjë në Pogradec, e cila punonte për bashkinë atje dhe u iste, ishte lulishtare. Edhe thoshte, e tregonte vet vajta të Markuçin, thoshte se do u isja, ku shikon një grua përmbys në sipërfaqen e liçenit. Dhe u bën thirrje dy burrave, a tri burrave që ishin antipranë, edhe thotë më ndihmoni, thotë që ta nxjerrim. Ata i thonë jo se i mbyturit të mbyt. Edhe rrinin e shikonin nga hija. Futet kjo, edhe e nxjerr. Bashkë me ndihmën e një çunit vogël që erdhi mbas saj, e nxorën, i dhan atë pompimin, i doli uji, u ngjall. E mbytura. Pastaj erdhën këta burrat që kishin bërë sehir, e thanë po ti që nge i fort, e forti kishin thënë kësaja. Bravo të qoftë. Po nuk shkuan ta ndihmonin. Ishte një skenë, domethënë. Domethënë pjesa dërmuese e kësaj historie ka të bëjë me ndërgjegjen. Patjetër. Personale pastaj. Fatja e saj grua nuk ka qenë arresti, ka qenë mbytyje. Fatja e saj grua ka qenë mbytyje, ajo është mbytyje. Arrest, do kishin kaluar minuta të. Po do të dalë te kjo pra që njeriu duhet të gjendet në atë moment se. Prandaj dhe unë theksova që është ndërgjegje. Pastaj tash. Po mirë, në këtë rast liçeni ka edhe roje që duhet survejoj. Një pjesë të gjolit. Nuk po zonja që ujit lule të ndihmojë njerëzit që mbytyen. 100% mundësia kanë ditur nota ta burrat. Ata kishin frikë se i mbyturi, përgjigjja e tyre sipas saj ishte i mbyturi të tërheq.